Të doshu shikues, jemi këtu me emisionin e Rodhës Mohabet me Arditin, ku të ftuar e kemi ish aktivistin e çështjes kombëtore, ish pjesëtorin e UÇK-s Ziadin Huxhën. Ziadin, faleminderit që pranuat ftesën edhe erdhën në emision. Shumë faleminderit hapi juve për ftesën. Në vitin 1981 ju keni filluar aktivitetin në të mirë të çështjes kombëtore, ku i paraprin kështu ngjorja e besisë me 1, 2 dhe 3 prill. A mund me na shpalus pak më shumë prej kësaj ngjorie? Po, faktikisht 81 ditë ngjorit, faktikisht demonstratat e 19 marsit nuk u marr pjesë. Atër kom qenë si ada 20 vjeqorës, faktikisht nuk kom qenë. Kom qenë në kontakt vetë në djerën, tash dëshmurin Bajram Batiri, që është vrau viti 84, faktikisht, nga forësat e policiores Jugoslave. Me 26 mars, faktikisht, kur kanë fillu demonstratat e studentave të konviktet, kemi qenë pjesëmarrës, të dytë kemi qenë pjesëmarrës. Bashadit faktikisht ka qenë edhe shtafeta e ishtitos faktikisht, satropet Jugoslavis vikin Prishtin. Kemi qenë aktiv, zboshku. Me një prill, faktikisht kemi qenë apet zboshku, kemi qenë jo vetëm une, po edhe shumë shu kemi qenë kur kanë kërsit demonstratat në Prishtin. Tërditën faktikisht në demonstratat deri në mbrëmje, dikon kur na kanë shpërndar, dikon ka 9 ose 10 mbrëmje. Kemi qenë një pjesë dozës, faktikisht një pjesë gjeneratës tonë, një farmjere kemi qenë edhe të lidhë dhe si shështë një. Dikon ka 11 nësë jemi takue, ofrë shpia vëtona aty dhe një farë konsultet shkurt, qka do të bojmë nesër. Informata nuk e shumë, a do të ketë demonstrata, apo nuk do të ketë. Sa atë notë faktikisht pat represalje shumë të mëlloj nga policia, faktikisht në demonstrus, edhe kemi lonë mu taku dikun ka hura 8 mëngjes, me dollë mu taku tash të shkolla, faktikisht edhe atër ka qenë shkolla Zene Edinje, kundre dhe në trimav. Jemi taku edhe kemi vazhdu zboshku ka Xhamia Llopit, me dollë në qytet. Kur kemi dollë të Xhamia Llopit, faktikisht vesh demonstratat kishin pas filluar. Edhe ma herët. Aty dikon një 2 orë jemi shty me polici, herë e shtyshëm na me gurë të i gju, faktikisht dhejt e gjykota Qarkut, tash ish gjykota, herë nga shtyshin faktikisht njëve dhejt e Kurulla. Po na mjetën kryesor faktikisht i kemi pos gurë, tjerë s'kemi pos, se armatim s'kemi pos në atë ku. Në farë një ro armatos shumë me gurë dhe apet i qëshën policin të poshtë. Dikur nga kanë hi edhe një pjesë e policisë edhe pejtë së naltit, me nga shtinë se në veç, po për fatë tonin, të mirë është një rrugë, ende është, të shkolla e Mindorokut, që mund është me deportu një dozën tjetër. Atër një pjesë e demonstru dhe kemi deportu në për atë rrugë, edhe jemi largue. Edhe kemi fillu faktikisht me shkue ka kodra e trime, ka përmi Xhami Llopit, ura e gurit që është faktikisht, përmi urë të gurit, kemi fillu me shku për pjetë, kur kemi dollë, atëherë kanë qenë plenet e qytetit kanë qenë naltë. Tash faktikisht i thëmë të hotel Princi Orbit, që atje kanë qenë, edhe kemi dollë atje, e kemi bonë barikadimin e rrugës mos milion forësat e policisë faktikisht me dëpërtumë në Prishtinë. E kemi formu një barikadë dikon pe 4 pjesët dveturave, 4 rrallë faktikisht,
e kemi qitë kamiona dhe vetura, katarana, që mos me ujtë me deportu kur që shesh. Pjesa e për me faktikisht ka qenë si për pjese, edhe veturat e policisë nuk më ishën me deportu. Na e në zonën pritën nalt faktikisht, a posht nuk më ishën me hi, se ka qenë thellësi shumë e madhe. Aty dikon një 2 ore, 2 gjysa, 3 ore faktikisht, jemi gjumë e gurë me polici, edhe aty kanë fillu policia faktikisht, diku mas një 3 ore me përdor municion luftarak. Aty ofrë me e faktikisht, edhe ofrë shukve tjerë, e di që jenë plagu dy vetë, sot asoj ditën nuk e di kush kanë qenë, as te kanë qenë. Kanë qenë të plagumë. Edhe imi ndonë një grupë. Faktikisht ka qenë edhe në atë grupë edhe ka qenë edhe Bajram Batiri, edhe persona faktikisht nuk i kom njoft, as nuk i njoft, as më ka njoft as muhe, edhe jemi ndonë ashtë mu konsultu që shka do të bojmë, tek do të bojmë. Atër kemi vendosë, faktikisht kanë qenë atë dy firma, është një firmë ka qenë për para e materialin ndërtimur Bisenica o quke, kanë vendosë me shku dy vetë, me shku dhe rejtarit një amor armën, se e dishëm që ka armën. Edhe ka qenë faktikisht heroja e ku gjyqë mbeturinat faktikisht, ta është pastrimi, është fabrika kjo ndërmore atë pastrimi, edhe ata e dishëm që rojtori ka armë, edhe më një këndërui policis me armë. E kemi marrë një M48, me pas së pa fyshek, edhe një push gjyëtis. Por nuk kemi shti faktikisht në polici, dy fyshek jenë lezë, unë najrë dhe në tërhjek edhe policia në tërhjek. Si e kanë ndëzhu faktikisht që përkërset pushka edhe në keton një farë njëri në tërhjek. Nuk e di, asod asoj dite nuk e di ka në ka orë një lajme faktikisht që ka pos një qarmatosit policis unë fshotin besi. Edhe jemi ndonë një grup diku një 12 vetë, 13. Nuk kemi qenë ma shumë. Edhe i minis kom me shku për besi. Me shku, po qëllime ju në faktikisht, edhe në konsultë, qëllime ju në me shku me morë armatimin edhe më tërhje ka petë për Prishtinë. Vesh me shku me morë armatimin edhe me ardhë. Se të tjetër kënë nuk ishëm zgjidhë dhe ku me morë armatim. Se faktikisht, kur në kundërvyshin policia me armatim, faktikisht me municion luftarak, dhe që shu dëshke më mbroj, se ti me guri nuk mund është kundër municionit njëftarak faktikisht më mbrojt me gure. Kur kemi donë bërnis të poshtë, e kemi taku një autobus, edhe kemi këthyje mrapsht për me shku për podjev. Edhe na ka shu dejnë fshotin Lebon. Pej Lebon e faktikisht aty nuk i ka asë një kilometr, nuk i ka besia, kemi shku kom, aty kemi zatet, besa një dy kamiona me regjistrim Serbisë, i kemi kol, dy kamionat i kemi kol, ashtë i kemi vetë kush janë, ashtë tek janë, i kemi kol me kamiona me krejtë komplet, edhe kemi vazhdu të shkolla e besisë. Kur kemi shkuna të shkolla e besisë, faktikisht një farë njëre demonstrus ishin kom pas shpërndo, kishin pas mbet vetëm kamionat e Diegun, hale u deqin kamionat, faktikisht se kanë qenë tre kamionat që i kanë marrë armatin për tyne. Ndiko mas një 10 minuta, një djarë e rinë, u ka afru, tha, një kalashnikov, tha, që të ofër. Ku me ditë kush e ka njën, një farë therë e kishë pas njën, e kemi morë atë kalashnikov, edhe në i kam pru edhe do karikaturë, municion kishë posë në kamion, e këna morë municion në kamion, edhe kemi qitë barikodën prapë në besi. Ka që ndikun ka hora, 4 ose 5, mas dite. Edhe mo faktikisht, mo
automjet nuk kemi lënë me kalu për Prishtinë. Por pos ata që kanë qenë Prishtinë, se kemi legitimue, se sërbë mo në Prishtinë s'ka mujtë me hi. Policia s'kan tentue, as ushtria s'kan tentu, faktikisht, edhe u blokua të kejtë komplet dikun dejnë 10 ora në mromje. Kanë 10 ora në mromje, faktikisht nuk ishë mo lëvizje. Unë dërpejnë lëvizjet me ka krejtë komplet, besa ne kam pruhe dhe dy kalashniku o tjerë ne kam pruhe, i bom 3 copa dhe pushkën e gjëti se kishë me vete se M48-in faktikisht ja kemi këthy, a petë rejtorit, ja kemi këthy qysh ja kanë morë, që ashtu ja kanë këthy, po ja kanë këthy pa municion. Atëherë jemi taku që aty që kemi qenë do, me mendu edhe me vendohet faktikisht qka do të bojmë. A do të rrim ton notën aty, me gjithse levizje nuk esh, as policis, as të ushtris, as civil, faktikisht nuk levizje ke mon atë rrugë, magistrorja Prishtin po dje, faktikisht ka qene vdekur në qatë kohë. Nuk levizje ke kurkosht, nuk levizje ke. Kemi vendohet faktikisht një piesë, se kanë qenë, aty ofër të fshotrave kanë qenë, mu shpëndone për shpia, do që kemi qenë, unë kom qenë pej Prishtine, edhe një dy tjerë kanë qenë pej Prishtine, faktikisht, kemi vendosë me shku të një agim Selmoni, me shku me bujt, po u morën vesh që të nesret në gjosh të ura me dorë, faktikisht, apet në rrugë, me qitë barikodën. Se në qovë se kërsosin demonstrata, ose në Prishtinë, ose në Podjevë, faktikisht me qitë barikada, edhe mos me mujtë që mi i shku në dima, forcat policore faktikisht, as pe i Prishtinë, as pe i Podjevë, as një onë nëzë. Dhe kemi bujtë atë natë të agimi, kemi dalë të nesët mëngjes, një nërë dhe do tjerë në u kam bashkan gjitë, kam pru edhe darëm atime kam pru faktikisht, dikun edhe një 4 kalashnikove i kam pru, dikon 7 sopa i kena pas, edhe kemi këshërëm nuk ka levizje. Ka orë një kamion i fabrikës bukës fushkosovës, që i boj ke bukën në qaj ke për podijet. Edhe kemi nëllë, e kemi pyta kona i se në Prishtinë, tha jo, tha Prishtinë, tha është të qëtë. Demonstrota s'ka, kur gjë nuk ka levizje, kur fare, e thamë në regull, mësën e do vetore i kemi nalë pe i podjeve që kanë ardhë, i kemi pyta dhe ata, por nuk ishtë devizja asë në Prishtinë, asë në podjeve. Faktikisht ishtë 3 prillë. Edhe nësë kena qitë barikot që atëherë. Po asë nuk levizë shënë policia, asë ushtëria, asë mojnë devizja nuk ka posë. Tek tuk në veturë civile faktikisht, po mo nuk kemi nalë, kemi najtë, sa të përmi rrugë, kemi najtë dikun një 3 ure dhe shka, në ka ardhë helikopteri, në ka ardhë. Po në ardhë shekën 50 metra, 100 metra, jo ma lartë, aty e kemi gju një herë. Kalash e kemi gju, edhe u tërhjek, me në herë u tërhjek. A ka qenë objektiv, do më thonë helikopteri, a këni posë vesh me i friksu? Jo, faktikisht ishë objektiv helikopteri, se vesh për me zhunë në erë, s'kishë në që me hargju municion. Saj në silke për mi kryje, faktikisht, një farë njëre. Në që se mungë në me rogë, është kejtë një shka tjetër. Edhe jemi tërhek për atyhet, e kemi të e kalu lumen e lopit, a petë në më ka ofru helikopteri. E kemi gju për zdytë e are. Faktikisht, zdo të ere e kemi gjuhë me dy kalosha. Po s'kanë mujtë me rrëk, apet të tërhek helikopteri. Se pe aty ytë, faktikisht, në fshotin dhe bon, është kazerma, ka qenë, faktikisht, kazerma e ushtri që Jugoslave. Aty nuk i ka, asë 3 kilometra nuk i ka. Pas ushtria nuk në veske. Atër kemi dalë, faktikisht, për mi besi, kemi dalë, në është në malë ka qenë atërë, ka qenë i vogël, ta shë është rritë, besa.
nuk e di që shë thëjshën. E kom harru emrin, në është edhe në gjykim faktikisht, shkruun po, qësë nuk po kujtuhet, atër dikun edhe mas një 2 ore, dishkave, apet helikopteri na u ka ofruhe. Apet e kemi gjuhë për stretere. Po lëvizje nuk kesh asë në Prishtinë, asë në Podijevë. Asë një në nënë. Dikon dhe kam 5 ora, apo 5 e gjysë ka qenë, edhe sa kemi qenë, dikon një 20 vetë kemi qenë aty, e mi konsultun me zveti, qka do të bojmë, tek do të bojmë, edhe kemi vendosë faktikish më shpërndo. Po armatimin faktikish me lonë në Prugovës, në shpitakim Selmonit, edhe në që se rasisht, pa morë pasysht, nesër, mas një ove, kërsosin dhe mas rota në Prishtina, apo në Podijev, atër na me orë faktikisht mu të bu me morë armatimin, ose me shku faktikisht në qatë vend, mi ju bashkanë gjitë, mi ju këndërbi policis, ose me vendus barikot që të mbesi. Edhe jemi shpërndo. Atër kom dalë, i kom hypë një autobuse pe i besie, kom orë në Prishtin, po mo faktikisht atë notë të u shpallë orë përisore, ma stedje në mromi, faktikisht mos ka guzot me Ljuvijs Kërkushec, edhe mo dhe mos rota nuk patën që atë ku, asë në Prishtin, asë në Podijev, nuk ka posë mo, edhe kam fillu masaneja arrestimet. Kur ju arrestun juve, edhe kur ndulli dënimi me 15 vërë? Unë kom qeni arrestun, mas pari kom qeni arrestun me 13 prill, faktikisht. Dëmë hëndhë 10 mas në barimin gjorjes dëbesis. Po, qatë i dikon 10 ditë. Po, më kanë mojtë, vetëm 3 orë më kanë mojtë. Edhe më kanë liru. Mendove që... Edhe më kanë liru, faktikisht s'kom pranu, kur gjë eshtë nuk kom pranu, edhe më liru. Po, me 24 prill, faktikisht, më kanë arrestu për së dytere. Me 24 prill, më kanë arrestu për së dytere. Hetimet kanë vazhdu, dikon një 2 muje, diçka kanë vazhdu. Me na dënu, na kanë dënu me 31 gosht. Ju një koni dënu me 15 vjetë bërg. Pre ty një keni mojtë veç nëmë. Po faktikisht na kemi qenë 8 vetë faktikisht në grupin të unë se jem dikon 34 jem dënum. Na ka ndon 3 grupe, na ka ndon faktikisht se jem 2 grupe jem të mitur. Edhe neve na ka ndon logari si grupi i të rritur faktikisht. Pa marë pasu që një pejty në grupin të unë, kure kanë arrestu, 5 ditë për para i ka mund 17 vjetë. Dhe është dënu 13 jetë, është takim leci, tash i ndjerë. Faktikisht ka vdek para 4 vjetë. Edhe në kanë dënu minimumi ka qenë dënimi 50 vjetë deri në dënime vdekje. 8 vjetë kemi qenë 100 vjetë dënu. Akuza u kom për terrorizëm, e? Po faktikisht kontrarevolucion. Po. Kontrarevolucion... përdërimi armatimit, se në taksion faktikisht këta të miturit që kanë dërmorë atë taksion të port, aty e në morë faktikisht 36 orëm, ndryshme, sa aty e nojnë 3 kamiona faktikisht. 3 kamiona kanë qenë rezervistat sërbis, faktikisht të orë në përfërësim policis në Prishtinë. Po më në zonë, një në zonë faktikisht, asë gjysë ati në armatimi nuk është në zonë. Ashtë është një fati mirë në nënë tjetër që një pjesë e armatimi nuk është në zonë, se një pjesë e që ati në armatimi është përdorë edhe në luftën e funit faktikisht të shtri shtrimtarë të Kosovës 98-99.
Dere atëherë faktikisht është trujt e armatë. Në burg, në cilin burg, keni qenë vetëm në Novi Sad, apo keni levizë në burgje tjera? Faktikisht, une kom qenë në burgin e Prishtinës, diku një 5 muaj e gjys. Ta shë bu muzej, apo? Burgu i Ideolit. Po, që bu muzej, burgu i Ideolit. Kom qenë një muaj ditë, kom qenë Mitrovicë. Këto faktikisht më kanë mojtë, një muaj ditë. Pe aty të më kanë qenë Subotice, 3 vjetë e gjysë. Pej Subotice më kanë qenë në burgin e në Novi Sadit. Novi Sad, keni pos një uhje me aktivistë ndryshëm, përfshin edhe Jakub Krasniqin. Po faktikisht, që shke një uhje me ta? Kom pos rastin edhe në burgin e Subotices, më një uftë edhe me aktivistat tjerë faktikisht, po edhe në burgin e Novi Sadit. Unë burgin e Subotices faktikisht e kom një uftë, kom pos rastin më taku me Ahmet Qirishin. Drejtore Radio Kosovës Lirë, faktikisht. E masa ne, faktikisht, në burgin e Novi Sadit, jëmë takue me Jakub Krasniqin, kom nejë, dikon në ofër 3 vjetë, rambujëm, faktikisht, ofër, edhe me to që ashtu kom nejë, nga ofër 3 vjetë, me të ndjerën generalin, Shaban Shalin, po ashtu gote 3 vjetë, dërri sa këmë përfundu burgën, faktikisht. Se i këmë majtë faktikisht 9 vjetë, pej 24 prillit, 81, dejin me 24 prill, në letës këmë dalë për i burgën, faktikisht. Me 22 prill, ka qenë një farë njëre amnestia që shpallën kishe ishë Jugoslavia, kur është shumë si ademë, unë kom dalë dy ditë në masi që ka dalë basi adem në pej burgi, kom dalë e kom kry dënimin dhe atëherë. Po, që është këtë trajnimin burga, ka posë, a këni posë rohje pej gardianëve se kështë trajtime tjera? Po jo, se faktikisht në dënimet, faktikisht kemi qenë dënum këtu, hetimet kanë përfundu këtu, kanë qenë do provokime faktikisht në burgin e Subotices, mas shumë ti, atër në fillim kur në kam pas shue, po ma vuhën masana jo, në burg në visadit jo, aso provokime nuk kemi, provokime dhe në faktikisht për tyjnë kemi pas gjithmonë, kemi pas, po që me thonë rohje apo diska tjetër jo, ma tretime fizike jo, pësi që i kena i kena i kemi pas gjithmonë, dhe i ditën e funit që kemi darë për burgje. Po, që me bo, jeta ka qenë asisoj. Ka shumë gjorje, po du të mi kalu ndashta shpejt. Po nëllë në të njuhje me Adem Demoçin që e këni posë. E këni njuhë për i ofër, qysh e këni njuhë të adim? Me pasi në Adem faktikisht njëm njëftu e... A i në... Basi në Adem e kemi posë i dëllë për i ditës por faktikisht për që di për vete faktikisht i mojë men... Shembul qështis komtore. Shembul qështis komtore faktikisht në kapri në gjdo aspekt, në gjdo rrug faktikisht në kapri emni Basi të Adem. Po hera por, faktikisht, jem taku me të dy ditë masi që kom darë për i burgë, ka nërë shuk që kom qeni denu me ta, edhe më kanë marë të shpija, edhe kemi shku e kemi vizitu e. Atërë diku që ka të regu, me siguri, në tjetër në dhëmi ka të regu e, që ka nërë të finën grupe. Edhe një për i tyne, faktikisht, ka darë frikë edhe e për i burgë. Dhe kër hynë në dhëmë, pyti tha, kush është një që u dalë para dy dite për i burgi, tha, shumë e kom dalë basi adem. Tha, ju i në tha, grupi doganjerve, faktikisht, hera por që me përmen, që ka pos dogon, unë Kosovë, faktikisht, basi adem e ne ka përmen atemen. Dhe aty faktikisht, hera por që jëmë njëftu me ta. Po ma vuhën, masane, kemi ronë kontakt me ta, edhe kom nejtë, ko gjasë shumë kom nejtë, edhe në shpitina, edhe në aktivitet faktikisht me ta. Po, basi adem është i gjallë gjithmonë në shpirtin edhe në zemrën të. Po, në periullën 90-93, do më thëmë 3 vjetë keni qëndru ilegalisht, që është e kalut këtë periudh, edhe në këtë kohë keni trajnu shtarakisht
ushtorë si Adrian Krasniqi, ose dhe Gjollë si Rustem Mustafa Remi, Fatmir Humulli e tjirë. Unë shme në ndohë pak për i kësoj kuhe? Po, faktikisht është një periudhë, kur kom dalë për i burgit, dikun një 5 muaj apo 6, nuk kom pas në do një aktivitet, se një pjesë shokëve ande i kom pas në burg, që kom punu, faktikisht që më ka marrë me që mundu me punu së bashku, është Seli Veseli, faktikisht Shemsi Veseli, Rahman Batiri, ndikon mas një 6 muajve kanë dalë edhe ata kanë dalë për i burgi, edhe kemi fillu aktivitetin prap. Ilegal. Unë ndërko, jem kom pas të lejmru për i Prishtine, me ka krejt adresën e kom pas të lejmru, jem kom pas shku në Kroaci, jem kom pas të lejmru në Zagreb, si banori Kroacis. E kom pas në marrë në trenftimin edhe pasoshin e Kroacis. Po, në Kosovë faktikisht kom jetu me në trenftimin a falz. I kemi pas do shok faktikisht që i punëshin ato sene, edhe i kom pas tre letërëftime, në vërë të rejnë, faktikisht në farë të rejnë, i kom ljaviz. Që ose kom ljaviz, ka unë apit Mitrovic, se kom zirë letërëftimin asaj pjese. Po në që ose kom ljaviz, ka Dugazini, e kom pas nëj letërëftim të asaj pjese. Unë Prishtin, faktikisht, e kom pas në Prishtin. Direkt e kom pas një letërëftim të Prishtin, e zbom falz. E kom njoftë edhe personin, personalisht, i ka pasu për letërëftime, e kanë zirë tjetërën, po në edhe personalisht e kom njohë se kush ka qenë. Po nuk ja kom përmenë kur, edhe hera e por, tash një jetën time që po për përmenë që ka qenë i Prishtinës, edhe kom njohë. Po faktikisht, masa ne kemi fillu si ulhes, të grupit e kemi pas faktikisht se i Diveselin. Kur kemi hi, faktikisht, në majtjen e ligjerat apo shtarake, kemi fillu organizimin e ilegal. Pej ushtarakve, faktikisht, të ish Jugoslavis, ka qene vetëmi një që ka një farënjën e ka pas forcë edhe kurajë me punu me neve, ka qene Bilal Syla. Ato i lojës tonë. Faktikisht, si ka fillu lufta në Kroaci, a ju demobilizue, edhe është këthu një shpi, edhe masa nej, faktikisht, është aktivizu. Po, ato nuk e kemi ekspozu, kur nuk e kemi ekspozu, kemi qenë një grup dikon 10 vetë ose 12, a i nej ka mojë ligjeratat u shtarake, dikon ofër 4 mujë ditë kemi punu me ta, një farë njërë në ka fësu, se na shumisa, unë e për vete asë shërbimin ushtarak nuk e kom pas të krymë. Një horitje mija për armatime për këto i kom mësu në përoda i kom mësu e. Se shërbim ushtarak nuk kom pas të krymë. Edhe një farë njërë nga ka afsu faktikisht për digjerimin e matë tjeshëm. Në e ka bodhë një test në atë mënyrën e vetë faktikisht. Edhe kemi fillu ligjeratat me grupe tjera, po jo grupe të mëlloja. Se ma shumë se 10-12 dëmëlletë nuk kemi pranua. Se grupe të regale faktikisht jenë lidhë me zveti. Gjithë mund është gjithë një vekë zdikon faktikisht për më ranë kontakt. Atërë kemi fillu, mas pari në lojën tënë kemi fillu e, me një pjesë. Në përmes shokve kemi ra në kontakt me Sali Salihin në Podjev. Grupi tina faktikisht në Podjev, ja kena më ligjeratë të shtaroke. Ka qenë grupi Fatmir Humullit, faktikisht. E aty në Podjev, ja kena më ligjeratat. Dhe gjithse ata kanë qenë edhe pak më të organizum, që tri herë njëtë faktikisht, edhe vetore në i kanë qu pej Podjeve, në i kanë qu një nërë në kanë marë në Prishtin, plus në kanë këthin Prishtin, se na vetura të në nuk kemi pas, o desht me qarkullu faktikisht me autobusa lokal. Edhe në grupin e tretë në Podjeve faktikisht ka qenë grupi
kush e ka udhëhej saksisht nuk e di, po ka qenë faktikisht në atë grup ka qenë edhe Rustem Mustafa Aremi. Ta generali faktikisht. Edhe me ta kemi punu në ofër 3 muje diçka kemi punu. Kemi pas grupet që kemi ra në kontakt me ta Tonës Karadokit, faktikisht ka hona Gilonit ma tonë. Gjerotën e parë edhe dytë kemi mojtë në shpi tash dëshmurit Isa Kastrotit. Në bregdjelit. Faktikisht tash është moti ne. Nuk ka bregdjelit, po moti... Tash është edhe rruga është në emër Isa Kastrotit. Ama është shumë a thellë është të, në fund rrugës C është shpia e tina, faktikisht tash është lokale është. Dy digjerotat e para faktikisht i kemi mojt aty, masa ne i kemi të rjek unë lozën këtu faktikisht, ose i kemi mojt në shpitame, ose i kemi mojt e kemi pas një shok faktikisht ka qenë i pa martum, ka jetu veç vetën, ka jetu në shpia, është një Ramadan Ramadani, në shpitina i kena mojt, digjerotat të shtarot. Kemi ranë kontakt, faktikisht Shemsi Veseli këta kanë ranë kontakt me Najt Hasonin edhe Najt Kapru grupin e Deqonit. Kanë qenë 11 apo 12 vetë kanë qenë, po na atë kohë faktikisht nuk kemi punu me emna, se s'kemi guzës, po nuk kemi përmen as pseudonime, për ndryshe mas shumë ti që këmë punu, unë edhe shemi që këmë punu, gjithë më nëmë ka thirë ka shket, unë e këmë thirë shok. A u konë këtë grupë Adrian Krasniqi? Unë që të grupin në iti që ne ka pru, faktikisht ka qenë Adrian Krasniqi, që unë atëherë nuk e këmë ditë. Nuk e këmë ditë në asë një. A e kujton, a e identifikon tash, do më në kujtime? Ma vonë, po, faktikisht, masi që është në karo dëshmër, masi që këmë orë informatat, e këmë ditë që ka qenë, faktikisht, në të ligjerota ka qenë Ardian Krasniqi. E kemi vazhdu punën deri unë gusht 93-ës, faktikisht. Në gusht 93-ës, kanë filluar rastimet prapë. Në arrestu do shë nga una podijes më tonë, do në arrestu në duga gjenë, më ka arrestu edhe një shok, më ka arrestu këtu në Prishtinë, faktikisht shëmë si vesejri u arrestu e, edhe unë e kom qeni detyru më u largu pej Prishtinë, me pasë me shtatuar faktikisht 93-ën. Një më largu pej Prishtinë, kam shku në Macedoni, për ndryshe, saksisht në Velesht, ofër Strugës, një familje që nuk e kom njoft, kur nuk e kom njoft, asë nuk kom pas kur një jetemë, nuk kom pas kontakt, po më ka pranu si antar të familjes, kër e ka ditë rasi që që është e kështë. Mas 4 ditë, faktikisht, jem në tërhjek, mas anë jem shku për Tiranë, kom najt një banes me Ramadan Avdijun për ndryshe. A e ka qenë me bashkëshortën, ka qenë aty, kom najt tri javë, kom najt. Aty jemi taku me Femiladru, si një jemi taku e, me Gjevën, me Ramizin, faktikisht Ramiladruvsin. E shumë shok tjerë, faktikisht që kanë qenë një ilegal, që kanë qenë detyrum për mu largu për këtuit, ka qenë Fatmir Humullin atë ku, ka qenë unë Tiranë, ka qenë Azmizuka për ndryshe i Orlanit, shuk i maj ngusht i Zahirit, edhe pse nuk full në nazi, faktikisht, asë nuk ekspozohet, asën, faktikisht ka qenë shuk i maj ngusht i Zahirit, ka qenë në atë kohë. Pej filimit dhe i në barem, dheri së karau Zahire, a i ka qenë, faktikisht ka najtu në Tiranë, atër kur ka ikë 93-ën, kanë tesh me arrestu, edhe mua masanej nuk ka orë në këton, kanë betë atjen logistikë, faktikisht, dhejnë përfundim të luftës.
se edhe me ardh nuk e kanë lënë faktikisht, jo që s'ka pas dëshirë me ardh me hindut, po pandarpeja kanë arsitu që ma shumë po krynë punë atje në logistikë faktikisht, se sa që mund është me kry punë me një pushkë në dorë këto. Edhe ka vëllëhejës logistikën atje pandarpeja. Unë e kam ardh në tetor 98-ës faktikisht. Para se me dollë të qke pjesë 98-ën, prej vitit 1993 dhe 98 keni vepru në Mergem, do më në Gjermani, në kodër të fundit vendlindja thret. Në cilat qytete e konë ma shumë, dhe cili ka qenë aktiviteti në këtu 5 vjetë? Po faktikisht, unë e kom qenë, kom shku dikun në tetor 93-ës, fund të torit, 93-ës, jëmë të rjek për Shqipërije, jëmë të rjek për Gjermani, edhe atje jëmë lejmëru azil politikë, faktikisht. Po azilin e kom fitu shumë vënë, e kom fitu, e dikon mas 5 vjetë. Me gjithë se shok tjerë, për 2 mujë, 3 mujë, një vjetë mas shumë të e kanë mardë, gjithë tjertë, po mund nuk e di, diçka më vënë në dokumentat edhe su më interesaj këtë qaqë. Kom qenë aktiv faktikisht në Partijë Revolucionare Shqiptare. Kom pas bashkëpunim edhe me DPK. Kom pas bashkëpunim edhe me DKÇK. Faktikisht aktivitetet tona i kemi shtri në çdo aspekt, edhe nga ona financa, edhe nga ona protestave, edhe gjitha faktikisht. Protestën e parë faktikisht kur kanë ndodhë në Qirezë dhe në Nikoshan, kur kanë ndodhë faktikisht, demonstratën e parë kemi majtë në banë na faktikisht, një farë njëre, janë edhe incizimet. Dhe më thonë fund shkurt, si tur ka ndodhë rostin 98. Faktikisht me 28 shkurt, 28 shkurt për i nëvrau, faktikisht kër i nëvrau 2 dëshmurt e parë, në qira Zelikoshan, në atë nesrit, jëtë mas nesrit, para se me ndodhë rosti prekozit, faktikisht, e kemi majt një demonstratë në banë. Masa ne ka ndodhë faktikisht rosti i prekozit. Po rosti i prekozit, aty faktikisht kemi pas mbet gjithë pa tekst. Një farë mënyre në hupi ulla, që shtu në ulla në mërana dhumës. Zdishëm as shka të bojmë, as tek të bojmë, as që të veprujmë, as tek të veprujmë. Edhe fillun faktikisht ndajmërimet masive për më këthyje. Më orë më kishë në luft. Grupin e pare kemi njës dikon ka qenë 10 marsi apo 11 marsi, nuk e di saksisht. Më mirë bova kje e din ata vetë, është Isak Mustiu, faktikisht komandant qërshize, se nuk ishëm e shkami njësë, se bleshëm një kombi, faktikisht, 10 vetë, me qatë kombi i bishëm deri në Shqipëri, pe Shqipëri, masane i përsilë shumë në kitonë, po qatë kam bëshit që më në Shqipëni për mi këthi pare të apenë Gjermani, se s'kishëm të hëlla me veprue. Atëherë bleshëm tjetërën edhe qashtu faktikisht edhe kemi veprue. E ma mire dhe një soke, këta komandat qërshizje, din me datët saksisht kur i njës, po nuk e li, qatë të dikon 10 marsin, 11 marsin nuk ka qenë, ma larkë faktikisht një njës me një herë. Atëherë, aktivitetet e fundit vendilja thet kanë qenë pandërprej, se u nevojit qenë edhe të hulla, edhe vulletor, edhe të gjitha. Se njerëzit unë sotin dëgjaj, thunë,
kemi dhon. Por me formu ushtri edhe me mojt ushtri, faktikisht një ndim që ka mujt me dhon një person është si me qit një lug ujt në deti. Se vetëm një port dylbi, për shembull, ushtara kemi prue, për shërbim për natën, ka ndodhë që jënë bletë dherë 22.000, 23.000 markë. Apo dyrbi ditës ushtarake, faktikisht se të thjesht ati ke mujtë me bletë, po ato dhe s'ke mujtë edhe i ke përdorë, po s'të kanë hymë punë azo, po me shkallëzime, nërë 1.200-1.300 markë, faktikisht një port dyrbi nuk ke mujtë me marë. E logistika për me mojtë ushtri faktikisht është deti. E sot gjinja shumë kalla i folin. Thunë jo, kemi dhonë, po vazh zote mobilizime edhe në mrena Kosovës, po dhe mobilizimi dhe faktikisht jashtë Kosovës, i mërgjimtarve, që ka norme të mëdha. Na faktikisht një ko vullnetarët i kemi për cilët pej Solingenit, një verë në fundi verë një jathrat. E masa ne i kemi rohë në kontakt me Minhenin. Po në ku kom qenë qatë pjesë, faktikisht kom qenë si i autorizumë për tri Republika në Gjermani, për vullnetarë, faktikisht edhe për mbledhjen e tullave, i kam posë blokat e posë, asëm i kam posë. I mbledhë shumë vullnetarë, t'i qeshëm dejnë Minhen, pej Minheni, masane i vishën me autobusa, vishën për në kitonë. Ose në fillim i qeshëm Soningen, kemi njësë faktikisht pej Düsseldorfi, faktikisht. Në që jetë se ka isa këmëstiju në këta, këta e njësë faktikisht pej Minhenit, po një pjesë pej Düsseldorfi, të kemi njësë, një pjesë të kemi njësë pej Minhenit. Se, thuja, gotin, zdo qytet, i kemi pas shuk të në dhe baza të në. Po, dha zote që nuk zxoti ma shumë, se ka pas hale, ka pas vëlletor faktikisht që kanë qenë të nejmë rumë, që kanë orë. E kom pas një fat të mirë që mos me mbre një jetën ti me kështu, që zdo vëlletor faktikisht që e kom për cilët për në këton, nuk kom dëgju as një që është vëra. As që ka ra dëshmore. Faktikisht pej shukve të në, normal që një pjesë e madhe e shokëve në më kanë vronë, në kanë rodë shmurë, një pjesë shumë trupit tonë në i kanë marrë me vete, faktikisht që nuk ja harrojmë kur. Si femija, gjeva, faktikisht është harun beka, që kom vepru ilegalisht gati 10 vite me to, faktikisht është Jonas Mitrovicës. Dhaj, është një rast specifik, faktikisht, në falë që pohin tjetër tem, kjo faktikisht vitin 89 e ka gju, konzullin Jugoslavi ka gju në Minhen, me vëro alti e ka gju, që kjo Harun Beka, edhe mos ka guzët me orë në shpitvejet e kur, e ka fitu azilin atje, edhe atje ka vepru pa ndarbeje, faktikisht, ka qenë, ka punu si minator, ka punu në atë kohë. Në Gjermani ka punu minatorë. Po masi që kanë kërci demonstratat këtu, ka shku konsulli Jugoslav, faktikisht, për që që ka, i kanë përso shqiptarët me zveti, dhe kësë ka mujtë me qëndëru e kanë zirë altinë dhe kanë zhu faktikisht me Evropë, s'ka... Edhe arrestu atje? Ashtë arrestu, faktikisht, i ka mojtë dikon të gjash mujtë, diçka i ka mojtë burgë, po kër i ka dhonë arsujet, për qëfar arsujet ka bo, faktikisht, shteti Gjermane e ka lirue. Edhe ka dhonë edhe letrat faktikisht të përjeqme. Është vro, për ndryshë, është vro në Koshore, është vro, Harun Beka,
Edhe pse ka pas letrat e përgjithshme u kthy ja, ja, ka vdek. Nuk e kemi 10 na letrat se faktikisht pas u shin gjermana kompos edhe unë e kompos. Letra gjermane ka pas edhe Themilladrosi ka pas, edhe Xheva i ka pas. Edhe të gjithë kemi pas faktikisht na të gjitha të mirat i kemi pas atje në Perëndim. I kemi pas puna tona, i kemi pas banesat tona, i kemi pas gjitha, po gjitha i kemi lënë faktikisht për këtu e këtu. Në vitin 1999 në mars, po dalë të pjesa ku jeni aktivizu në që kjo direkt. Qështë e rëderit e kjo vendim? Edhe qështë ndodhë depërtimi në Kosovë, sa tërve që konë në vështirë me kalu ku fitë? Po faktikisht, në farmire, kom pasit ndalu me dikon petë atorit, 98-ës e kom pas në ndalume për me ardhë për Kosovë. Masë ishe një angazhu në fund e Venilja Thratë, dhe pa ndërpemi më arë si të ishin ma shumë munësh me në ndihmu pe i përëndimi, faktikisht me mbledhen e ndihma, edhe me furnizim me do pa i si ushtarake, faktikisht. Se sot që munësh me në ndihmu me ardhë me ka pushkën dhe me dalë në malë. Se për push na po kem njerë sot dush, po nuk po kem armatim të një aftushëm. Edhe se harroj kur një herë, Jakupim ka pas thonë, dhe qatë se kanë tha që zbretë që në dërës pej anijes, apo në rinas, këna me të arrestuhe. Se ku pas numërët e telefonit, faktikisht sa teritori, dhe komunikoj isha dhe me ta. Gati çdo të zëvën e kompas. Edhe faktikisht kom vepru deri unë mars 99-ën, po kur fillon masakrat e moja në Kosovë, ma nuk mujtë me sinrua. Edhe kishëm, faktikisht me një shakë, kishëm një transport për me pru për në kitan, që kishëm përësit ma herët, kanë qenë dedikum dy persona tjerë për me pru qatë transport, një farë njëre dezertun, edhe kështu që insistej ke me ardhë veç vetën, edhe nuk e kom leon me ardhë vetën, ju kom bashkë kanë gjitë. Keme ardhë në Shqipëri, keme ardhë në Shqipëri, në përmes Italisë, faktikisht në bari, pej barit në dërës, kur këmë orë në dërës, më thënë e jëmë taku me shok tjerë, jëmë taku e, edhe jo këmë thonë, mo, unë nuk thehna në Gjermani. Shoqen e këmë leun, në Gjermani e këmë leun, faktikisht. Këmë nejtë një 3 dit, besa jo 3 dit, po 2 dit këmë nejtë në Tiranë, mas dy dite veti katërti, unë një Krem Ahmeti, faktikisht me vlatina kam qenë edhe në burg të Novisadit, kam qenë vloj një sërët Ahmetit, ata kanë qenë dy vlasni të burgosën politik. Duga Gjin Morina është i Lojës, dhe në Ismet Thoshi është i komunës Malishevës. Atër kemi vendohet faktikisht me shku për Koks. Pej Koksi me dëpërtu për pjetë. Kur kemi shku në Koks, faktikisht jemi lajmëru në kazermën e Koksit, ku ka qenë logistika kryesore, faktikisht një vetë shtabit përgjithshëm. Atë natë jemi lajmëru të komandant Bisnim Zirapi, ka qenë komandant. Edhe i këmi të regu sinim e tëna, s'ka që shtek. Nuk ka problem, djemë tha, vesh pas një nevoj pak për pregaditja dhe për dosene. S'ka problem. Edhe mi dalë për i takimin të konë një ure, diçka kemi taku me ta. Nesrët kom dalë, unë depën e kazermës, e kom po një grumbull aromatim me defekte, me sigurin 300-400 copë aromatime.
më thashë pak pare që asë shërbimin në shtarak nuk e kom pas skrym, po më kam mësu jetë dhe kom mësu në përoda një farë mënyre. Dhe për pyte njënë, në thëmë, më që kjo armatem, tha kjo tha është të pregati, tha me që u tha për me shkri për skrapë, tha këtë kështë e në krejtë me defekte. Ma hisë riparohet ta, tha po s'ka kushtë i riparan. Një shku të një komandant, faktikisht të është në Mark Shola, kompasor për i kreacive, kompasor. Një shku të Mark Shola, kom bisedu me të, tha është qështu e posh. A shka ka mundësi, tha është me provuve. Tha po provuve, në qofë se munësh, nuk ka problem. Po në qofë se s'munësh, ashtu kështu, na e kena si për skrap, në farë njëre. Që kje kremi, në shërbim, në shtara kure ka kry, faktikisht kjo kish pas punu me orëm. Edhe këmë thirë edhe kremi, në këmë thirë, në këmë thirë edhe duka gjinë, në këmë thirë, dhe majdi që të të tretë, edhe kemi filluë. Për gjitha aty në orëve, faktikisht në kanë medë vetëm dy copa pare i parurë. Po, marveshë me komandonti një morë vesh që asë një orëm, që e riparojmë, asë një ushtori, nuk u zonim e dhe unë pa provu në vetë. Mos rrasisht të komdo me defekt. Se nuk i djetë. Profesionist nuk jam, o mundët me ndodhë që e komdo në dhe unë me defekt. Po kemi pos kazerën në poshtë, faktikisht në Kërsh. I kumë nga rkun kam jenë me kremi në zbashko, jemi shkue, edhe i kemi provu gjitha ranë. Gjitha ka ndarë të sukses me për pas një. Edhe ato e kumë pësu vetë. Kumë harru, faktikisht, kumë orës dëgohësin, më janë gjithë siguresën. Edhe qitë pjesën e majtë, komplet baruti me kapas përgjit. Në foka që këmë pasu një mshelë. Dhe në ju morë në mromje, se për zdo mromje, ja dërzesha komandantit, ja dërzesha raportin, edhe më ka po. Gjysa ftyrës tjetër, gjysa ftyrës tjetër, edhe si ati thashtë ka uvo. Thashtë se në komandant. Apo, diçka thashtë të kanë regullë. Thash më duke, thash një notë, në ditën e parë, thash të këmë të regu, e që jasë një armë, asë një adhonë, asë një ushtore, thash pa e prëhu vetë. Thash edhe që e pësua i parë i vetë. A që që pësua, thash këmë arru, thash më janë zhitë siguresën. Siguresën në komorës të gosët, thash këmë arru më janë zhitë dhe... Që, që kjo është pasuja? Thash po, së është kjo kur zhveq? A ke morë në dhimën e parë? Thash s'ka në gujë, thash se ka lënë kja. Jo, duhet, jo, nina. Edhe u kry, faktikisht, e kry të bisedën me ta, shko, tha, me nërë të sanitetit, tha, me ta pastrën, tha, me ka krejtë të tyrën. Edhe kom kry, edhe na urnat, faktikisht, kemi marrë pej bjestimit edhe pej markot. Ku ka posë nevoj, masanej, nuk kom ka ndonë me hinë mërana. As mu, as këta shok tjerë, faktikisht, ne ka lonë që atresarë, më kam posë si komandant Togo për mirëbajtje të armatimit edhe furnizim. E kemi furnizu edhe koshoren edhe pashtrikin, ku ka posë nevojë faktikisht për armatim, ose për ndihmë me shku me meri paru në armatim apo diçka tjetër. Jeni kënë ndgatëshëm. Po faktikisht na kemi qenë ndgatëshëm. 20 vjetë mos luftës, ta shirodhe njerë me mbrojtë të shtrinë qëllimtore, ku ketë dëshmitori mbrojtës në Hogë, apë në shpallos shkërt që shkese eksperiencë dhe që është përmenën që është të shku procesi atje? Pa faktikisht, kjo në gjykot, së po dija si që shta shuj, kjo është një loj, faktikisht, një loj e flest, edhe me dëshmitar, edhe me të akuzumë,
dhe me të gjitha. Faktikisht, popullu jon ka liftu për lirin e tokës tonë. Në qëllimin nuk e kemi pas as me okupu kërkan, as kur gjë. Po, dëshmitarë të rajë shumë sot dush. U faktikisht më kanë marrë në pytje e Oleksi, në 2019, në këto në Prishtinë, më kanë pas marrë në pytje, 2 ditë, jënë dojnë qizime faktikisht i kombohën e në koks, faktikisht vorrimin e 5 dëshmorëve, që kanë rënë gërë zhëbë, edhe i kanë po ato incizime, në basë aty një incizime, më kanë pas thirë, më kanë pas marë në pytje 2 ditë e Oleksi këtu, për me gjithë diska fokte kënë dërë pjetër sholës. Me gjithë se unë në thellim, nuk e kom ditë që ka më pytje të kom pytje, kërë më kanë marë në pytje, asë më kanë dhonë arsyje, asë më kanë dhonë arsyje, a jo më akuzum, apo të shka. Po na vynë dëshmija jote, edhe nuk e kom refuzu faktikisht. Sa kom dit, e kom thonë realitetin, s'ka është e kështë. Ma vënë dikun mas një 7-8 mujve, më kanë thirë me telefonë, më kanë thonë që je dëshmitar i Pjetër Sholës. Dëshmitar i prokuroris. Dhe pyetjen e parë që ja kom bo, thash, ku mojën e me konë dëshmitari, një personi, thash që nuk e njëf, thash asë nuk e kom taku kur një jetën time. Jo ti duhet me qenë dëshmitar, thash, ju vendasni, nuk ka problem, thash, po, unë nuk e di që ka dëshmëj kundër Pjetër Sholës, thash, kur, unë jetë temën kur nuk e kom taku, thash, asë një fjallë në dru me ta nuk e kanë. Edhe kam bejtë ashtë asisoj, faktikisht. Më kanë thirë mas një animu e diçkave, moskina i problem, moskina i kërsnim, në i sen, thash, unë jam shumë komad, shumë mirë jam dhe anin tem, thash, shumë mirë jam të jetë unë jam shpitame, thash, kërsnime nuk kam pikur kujna, thash, edhe s'kom që kam e pas, në regull. Diku mas një 7-8 muje, kanë thirë apetë, më kanë thirë, nuk më kanë tregu faktikisht, veç më pëtën, a ka mundësimi a dhonë në numërin e telefonit tënë mbrojt jesë Pjetër Sholës. Thash po lirë është. Numërin e me një telefonit thash është legal. Thash nuk o sekret, thash mundë më dhonë, nuk o problem, po asë aty faktikisht nuk më tregu në që prokuroria ka tërhjek dorë fej dëshmisë teme. Atërë kanë ronë kontakt mbrojtja e Pjetër Sholës me muë, më kanë thirë në telefon, a ka mundësi një takem, a shka mundësi, pse jo, i bi taku këtu në Prishtinë, se kishë njerën kontaktu së në Prishtinë, faktikisht, shqiptarë, a dhe më taku me taku më bisedu, a je i gatshëm, thash përgjegjën, nuk më i me talon me nëherë, thash tep nesër ose pas nesër. Asha ma një numër telefonit, asha dhe të regaj. Dhe isha shkur të shqip, dhe isha më konsultu dhe më shok. Musë me vendos kryin veti. Shkur të shqip. Si janë dosajnë që jem një rrëth e shok, e faktikisht për dosajnë nuk vendosën vetë. Dhe në konsultu me shok, me ka marrë menja që mu nëmë një farë njërë, në mujë mja onë një argat mja bo Pjetër Sholës. Ata do ishën me dokumentu faktikisht që në qatë periullë që akuzeshin Pjetër Sholën, që një qizimet e mija se egziston Pjetër Sholëa kur kun heqë. Do ishën me dokumentu më bozë një qizimet e mija që nuk ka qenë në qatë kohë, nuk ka qenë në koks. Edhe dyrë kanë qenë advokate e Pjetër Sholës këtu, dyrë kom kontaktu faktikisht me ta, kom bisedu me ta, i kemi këshyri në qizimet me ka krejtë komplet. Masane më kanë thirë unë 8 vitit kalum, 2023-ës. Kom qenë një avdit, kom qenë në Hagë,
kom dëshmu faktikisht për ta. Ato shka i kom dit, qasë i kom dit, nuk i dija sot. Po që ato që i kom dit, faktikisht, që kom pas me spjegu, ato i, në atë njërë në teme i kom spjegu, një farë njërë dhe i ke prokurori me më qitë në dajthitje, dhe eri sot dikur, pak nashta edhe unë kalova jashtë vetë vetës, dhe direkt ju drejtova prokurorit. Dhe shka jetu më logaritmu, kriminalit, shka. Dhe shka kriminalit i kinë Sërbi. Dhe shka krimet e luftës, dhe shka i kanë bosë Sërbia. 450 masakra, dhe shka i kanë bosë Sërbia në Kosovë. 1400 thnifa, 50 vjetë e 90 vjetë, thashtë i ka bërë Sërbija në Kosovë. Thashtë i jetë në më logarit mu si kriminal? Jo, s'po të logarit si kriminal, thashtë. Ti pytjet që po ma bënë, që 30 herët, njëtën pytje, thashtë faktikisht i jetë në më logarit mu kriminal. Jo, thashtë që më të logarit, thashtë kriminal, thashtë po... Detyrë, dhe akëm, thashtë. Detyrë e ki, thashtë me më pytë një herë, dy. Jo 30 herë, njëjtën pytje. Ose unë edhe 500 herë me më pytë, ose unë 500 herë njëjtën përgjigje të apë. Ose unë tjetër përgjigje për posë drejtës nuk kam. Ose që to e kam, edhe tjetër shkam. Po, më rëndësi që ka kalu edhe kjo sfidë, i ndërruar dhe jadin të falenderoj që gjitë e ku e irdhe, ndështë të zgjatë pak, po pas kam u tregu. Shumë faleminderit edhe për juve, për ftesën. Kohë shumë e shumë tjera, se faktikisht është një periudhë pejtë edhe një që të faktikisht tash jenë 2024-ten, nëjse dhe i 99-të faktikisht nuk po të du me hi mas 99-tës e mas duftë faktikisht nuk jëmë kysh, asë në të më kë, asë në fësë kë, asë kërkunhe, se kom momentin e parë që më taku me komandantin tem, me bestim zëropin, kom lypë demobilizim. Jëmë demobilizu faktikisht, nuk jë morë mo, asë me ushtri, asë me kurgjëhec, e kom një penzion 170 euro e marë si veteran i luftës, me qëtë penzion po mbjetojmë, po mirë, jëmë në shpitame, jëmë tukë teme, dalë kur du për shpis teme, këthejna kur du në shpitame. Shteti për cilin keni luftu është i lirë? Une 20 vjetë e kom posë molë një notë me fletë shpitame rahatë. 20 vjetë, mall e kom pas një natë me bo zhumë në shpitame. Po ta shumë i lirë. Falenderoj shumë, e shpresoj që kena me u taku edhe herave tjera. Shumë falenderoj edhe për juve, kur dëni, une i gatshëm jam, kësajle jam, Prishtin jam, se letrat e Gjermani që i kom prish, mati i kom prish, po jetoj në Prishtin ma mirë. Falenderit. Shkus të ndëruar, ishim këtu me ish pjestorin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, njerët edhe aktivisti hershëm, Zjadin Hoxhën. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.